Dhe sot po e ke vënë re, po e ke vënë re, po të bëj një intermezzo dal nga tema kryesore që kemi. Problemi më i madh sot kush është? E ka ngritur edhe kryeministri. Nuk dhe politikanët. Çfarë kërkoi ai? Nuk mund të vinë tha ata të byros kombëtare tha të hynë në institucione shtetërore të mbledhin celularët njerëzve. Kuptoj. Nuk duan, përgjë, se pranë. Po jo se kanë vajtur edhe pa vendim ata. Tani ti nëse me celular njëri sot ti di çdo gjë, ti merr vesh çka ka ngrën, ku ka qenë. Sot po po, është gjithçka celular. Një celular tregon çdo lëvizje edhe rrajet e zemrës sa i ke, sa hapa ke bërë. Po, e drejtë. Dhe spaku gjën numër 1 që bën, me madje mend arrestimin e ja marr për Berishës në Rinas. Mori celular. Çfarë bën? Direkt i morën celularin, pastaj i vun pranë. E mani mund sa herë ka shkuar Monika Kryemadhi atje te gjykata pse sepse te dollapi nënës vet janë marrë pesë celular. Te dollapi nënës, te dollapin e nënës, te dollapi i Fatimes janë marrë celular. Celular të Monikës, të vjetër? Ka qenë dhe i Monikës dhe i fëmijëve të Monikës dhe janë marrë atje. Dhe ajo sepse zyrtarisht nuk e merr dot Monikës, është deputete. Por ata kanë thënë ne nuk kemi hyrë te shtëpia jote, kemi hyrë te shtëpia nënës. Dhe këto i gjetën te shtëpia nënës. Dhe ajo thotë jo, ky vërtet e ke gjetur atje, por celularin. E kuptoj. Dhe gjykata deri tani ka qenë drejt spakut, nuk e ka dhënë asë. Dhe ai celulari ka një problem tjetër, se ai ka shumë kontakte, ka shumë lidhje. Dhe ajo, ai celulari mbasi s'ka provën direkte. Ëh? Por ai të çon tek prova. Tjetra. Si u goditën drejtorët e bashkisë? Ai celular që u kap një punojse. Ajo kishin, ata kishin një program që komunikonin me njëri tjetrin. Po këta me çfarë komunikonin? Kishin një program vetin, tek na këta programuesi që sapo ka shumë. Një program të vetin. Preja sa i shkoj spaku dhe gjeti i kapi, se nuk kapen ka qkollaj. Pa ne po them që jo më kote rama ngriti këtë gjë dhe tha... Në... Mos ta merë në celular e ta. Jo, nuk më lejoni ju të hapni dyrë dhe të vinë ata t'i mbledhit. Dhe kupton? Se sot gjithë aktivitetet që thash bëhet në përmjet celularve. Dhe spaku prandaj e ka detyrën kryesore. Spaku kërkon të kapi celular, laptop, iPad, qa dhe është elektronike. Flash, ku di unë, CD, qa të gjejnë në këto. Dhe ka laborator nga më të mirët. Sot spaku që pajisë nuk është më sim përpare që du t'i qonim Izrael, i hapni si hapën. I kanë këtu të gjitha. Sot spaku... Do me thënë, gjithë shka është hapur kësu në Shqipëri. Spaku celulari i duhet vetëm 30 sekonda. E mori e fute e shkarkoj, mirë pafshim, mere pilengun. Ka maror punaj, ta ka shkarkuar të gjithë të dhënën në sistem. Sot spaku nuk ka probleme të marrë të dhënën. Ka problem se ka kaq shumë të dhënë, sa nuk arrin t'i lexoj dot. Se ato duhen zbardhur. Pra ti mund përgjosh gjithë Shqipërinë, por problemi është kush do të efti zbardhë, se nuk mund të zbardhësh dot bisedat e 1 milion e gjysmë qytetarëve që mund të kesh përgjuar. Pra, ky është një hall dhe ky është një problematik e madhe. Për shembull, çështja ku është ja marr për Maltezit dhe zoti Berisha. Nga është ka më një laptop. Cili laptop? Një laptop që këta është gjetur në zyrën e një notere. Ai laptopi ka gjithë komunikimet e brendshme të kompanisë, të atij biznesmenit dhe parat që kanë shkuar, ose pagesat që ishin bërë, për subjekte që janë në tim, aty e thurëshin për çështje patriotike, që ishë shënuar. Se tu ishë shënuar një kodë që të meret vesh punojësi. Pra, a i laptopi i dha argumentin dhe provë dhe i dha drejtimin, që a drejtimin duhet ndihë se, po ta bëjmë të thjesht me publikun, se nuk më harrohet ajo, ku e më erë në prokurorët masi se anaret. Ajo video që nëzorë unë, i dha orientimin që vrasit i ka bërë shteti. Dera aty, thoshin i ka bërë gjagjaje me qatër pistolet. Aty ndër, pa tjetër, pra, pa tjetër. Këtë bën, pistolet. Të bën. Dhe prandaj, të gjithë shikonin gjagjaje. Prandaj është kaq problem sot për administratën, për politikanët, marja e pajisjeve elektronike. Pra, po të marrë rastin e fundit të kolegut Elton Qynë, i kanë marrë dhe celularin e Qunit, dvogë. Pse të çunit se kuptova? Po sepse ata mendojnë që mund të gjejë prova aty laptop, çaj gjetën te zyrat e punës. Pra. Kjo është, domethën, spaku është i orientuar një nga gjërat kryesore, çka është të kapi se sot nuk ka letra me nuk shohim njëri me, yeah. me letër. Vite pjesa që te operacioni i madh që është bër. Atëherë un kam këtu listën e se disa nga ata kanë patur dhe 2 dhe 3 aparatës, ka patur vetëm një. Pra, vetëm 60 gjithse 60 aparate Sky kanë kryuar këtë panoram që po zjen vendi këtë ditë. Vetëm 60. Ta, vetëm 60 janë këto komunikime janë marrë dhe janë hapur dhe komunikime të njërit me tjetrin, no? Me njëri tjetrin, kështu është zbuluar. Dhe ku çoi kjo? Kjo çoi në një, jo se si dinim, ne po ndërkohë këto u kapën, u zbardhën me njerëz dhe dolën edhe në media, në to gjë. Shikoj çka ka ndodhur. Se ndodhi në mënyrë befasishme. Ne na i solli Europoli. Po. Eurojust. Oficerët. Sa kohë ka kjo histori? Kjo ka 2 vjet. Oficerët tan ulën dhe fillon t'i lexojnë. Po nuk i çkodonin dot.
kanë pyetur persona që i kanë të ndaluar ose që i kanë bashkëpunëtor dhe ata i kanë dhënë indicie. Dhe i thonë që kodi me numër filan është i këtij. Është Jartani. Dhe ata shkojnë tek ky Jartani dhe gjejnë komunikime dhe ata e dinë paraforsisht me kë komunikon. Jartani. Dhe ata të punë kanë bërë. Dhe mbasi kanë siguruar këto të dhëna, i kanë parë dosjet e krimeve që kanë ndodhur në Shqipëri që janë të pasbardhur, dhe këto janë kryesisht krime të pasbardhur, prandaj krimi organizuar është pikërisht që bën vepra penale që nuk zbardhen, se ato që zbardhen, ai që vret vllajin, ai vret kushërin, ngjelet atë vend në ngjarje, s'ka ku shkon ai. Prandaj krim ordinar është. Pra, çka kanë bërë këta? I morën këto mbasi i zbardhën dhe kanë identifikuar grupet. Dhe mbasi kanë identifikuar grupet, i kanë shkruar ato sepse nuk ka vlerë prove. I kanë shkruar autoritetet franceze, holandeze, belge dhe i thonë: "Çfarë të dhëna shkini ju për kodin? Kod, po të them një kodun këtu, 4CSJQH. Ky është një kod." Ço tregon kodi? Ky është kodi që identifikon aparatin. Aparatin. Pra, çdo aparat ka pasur një kod dhe ka pasur një nickname. Edhe nickname. Nickname ishte ajo që ne njihnim njëri tjetrin. Aja, si por ti nuk mund të shkruaj në Sky kujdo, në qoftë se ai stjepte miratimin dhe nuk i di kodin. Pra prandaj ajo presupozon, shikoj, Sky në Europë është problem se e kanë përdorur edhe familje mbretërore, e përdorur për dikant. Gjithë tendrat e vaksinave të Covidit janë bërë me Sky. Pra Sky sot në Europë është shumë problem për sekretet tregtare sesa për aktivitetet kriminale. Ka qenë një rrugë e sigurt komunikimi. Dhe ç'a ndodh? Mbasi janë dërguar këto kode në Francë, në Hollandë, në Belgjik, ata kanë hapur arkivën dhe kanë thënë për këtë kod ne kemi këto biseda. Dhe bisedat kanë ardhur në rrugë zyrtare. Prandaj ato kthehen në provë. Dhe mbasi ka marrë ato Spaku, pastaj ka filluar të lidhin gjërat. Në rastin konkret, Spaku ka marrë ato dhënat, ka marrë bisedat dhe i duhej ti formalizonte si hetime. Çka ka bërë? I ka rezultuar që në datën 7 mars të vitit 2022 ka ndodhur një atentat në Lezhë. Të nesme, në datë 8, njeriu që i shpëtoi atentatit, e kanë gjuajtur një 8 herë atë me prella atje, e kanë nxjerrur dhe videon atë personit, Alex Dede ka ai apo Lexi Druve, Novkën. I trembur ka vajtur ka dëshmuar në SPAK. Dhe ai ka dhënë fillesën e këtyre gjërave, sepse ai ka identifikuar armiqt e vet. Pra ai ka folur për armiqt e vet, po kjo i ka shërbyer SPAK-ut që këtë deklarim ta lidhi me këto elementet e tjerë. Sepse thash vetëm me bisedat e kriptuara ti nuk arrin të shpjegosh. Jo, ti mund të shpjegosh shumë gjëra, po nuk ato mund të shkojnë gjykatë evropiane dhe të drejtë njeriu dhe çështja mund të rrëzohet. Në grushtin e shtetit Turqi, Erdogani arrestoi 16 njerëz, por gjykata evropiane i tha nuk mund të përgjoshë gjithë dynjan. Përgjimi legjislacionit shqiptar, përgjimi bëhet. Unë di kodin e celularit Rudinas dhe i them gjyqtarit dua ta përgjoj këtë një muaj. Gjyqtari thotë jo, do ta përgjosh nga data 1 deri në datën 10 dhe do mësjellësh mua çfarë ke kapur deri tani, që të më bindesh të jap një afat tjetër, sepse kështu mund të përgjohet gjithkush. Ose kalojmë te tjera shkelje privime liri të njeriut. Dhe çka ka ndodhur këta? Kam mbledhur dhe çështet e tij, prandaj aty janë bashkuar disa procedime dhe kanë vendosur procedimin bazë që është ky që sapo thash, i Lezhës, sepse ka qenë një kohë që unë ndiqja shumë gjarë në Lezhë, e ngrija zërin gjithandaj, po thoshë kjo është zona më problematike sepse të gjithë indikatorët më thoshin atë gjë. Plus, unë e kisha kufizuar si trekëndës, e thoshe, kjo është trekëndës i Bermudës. Durrës, Tiranë, Lezhë, kjo është qarku. Ndalojmë të disa emra të cilat, për shembull, Durim Bami, personazhi më i lakuar, gjithë duan ta vrasin. E para njërë, biseda më e rëndësishme e këtyre njerëzve është si të vrasin njëri tjetrin. Tani ndonjë intelektual nuk ishin ata. Do flisim për libra, po gjithsesi ata përpiqen gjithkohës komunikimi është si të vrasësh ky, të vrasi këtë, ky të vrasi atë. Në thelb të gjithave del Durim Bami. Kur del ky personazh për parë në Shqipëri? Çfarë është Durimi? Ku është njërë? Në bisedën me e fundit që kemi pas me Saviano, nëse mba më, debati ime me Saviano ishte, Saviano kishte një format të krimit organizuar, në Itali dhe në rang global, dhe përshtatur atij formati, e vendosë dhe Shqipërinë. Shpjegon Shqipërinë, po, si pas formatit. Dhe këmbullja ime ishte që Shqipëria është krejt nga formati. Dhe këtu, kur vim të emrat konkret, ne dalim nga shabloni global. Saktë. Dhe prandaj jemi të veçantë. Jemi unik. Për prandaj sot, krimi organizuar shqiptar, që në gjithë botën mediat, vetëm gazetarë të huaj, sa vinë, kërkojnë, kontaktojnë, bëjnë, e njofin si mafia shqiptare, ne nuk kemi kartel, nuk ka kartel shqiptar.